Hoje em Fars, é Пашамбул. Не важно, не Фарс с предишмен, что чуват партия демократика. Бюро комтаре е тимит, është në programin e Parti Socialiste për pare se Parti Socialiste të fiton të zgjedhjet. Бюро комтаре е тимит, është në programin e Qeverisë Shqiptare. Бюро комтаре е тимит, është një ndër objektivat e programit ton të reformimit rrënjësor të sistemit të sigurisë dhe drejtësisë Shqipëri. Ne jemi vendosur të vazhdojmë në rrugën ton dhe ju asna ndalni dot, asna pengoni dot, asna vononi dot. Maksimumi që ju bëni është që vini këtu dhe vrisni kohë dhe na bëni dhe ne bashkëvrasës të kohës, të enjteve në këtë sallë. Ky është maksimumi. Për tjerat, ju flisni çat doni, thoni si doni, shpifni sa doni, fyeni, shani, sajoni, çfarë doni. Ne nuk kemi betej për t'ju mbush mendjen juve. Beteja jonë është për të reformuar thellësisht Shqipërinë, për të modernizuar dhe për të bërë më në fund shtetin që nuk e kemi dhe përgjigjemi vetëm përpara qytetarëve. Nuk e përcaktoni dot ju se kush është i korruptuar, se kush vjedh, se kush hajdutron. Sepse spari jeni pa boj, s'keni asnjë lloj boje në raport me të vërtetën dhe raport me publikun shqiptar. Ju ka rënë çdo cifër boje dhe keni 2 vjet e gjysmë që s'keni marrë asnjë mas për t'i rikthyer pigmentin partisë që doli e shpartaluar nga zgjedhjet 2013-s dhe që u rishpartaluar në zgjedhjet 2015-s dhe kështu siç e keni nisur 1 vit e gjysmë kohë kemi për të parë se sa e vërtet është kjo që po e them. Do të shpartaloheni siç nuk jeni shpartaluar as në 2013-n, as në 2015-n. Dhe sa për policinë e shtetit, sa për marrëdhëniet e policisë shtetit me qytetarët, sa për betejën e policisë shtetit me krimin dhe me kriminelët, kam vetëm një lutje, jo për ju, po lutem që ju të vazhdoni të bëni çdo ditë një fletrufe kundër policisë dhe kundër ministrit të brendshëm. Vazhdoni. Është publiciteti më i mirë që ju i bëni, që ju i bëni faktit se jeni pa asnjë lloj boje. Pa boje fare. Jeni një grup pa asnjë vizion, pa asnjë program, pa asnjë sens drejtimi, pa asnjë sens të së ardhmes dhe vetëm recitoni banalitete që ja u vënë gojë, se ju që jeni këtu ju s'dini fare as ç'a bëhet, as kush bën, as si e bën, ju tregojnë pralla ata që keni mbi krye, nga liderit i administratori i ndërmarrjes falimentuar, dhe ju vini këtu dhe recitoni prallat e tyre. Byroja Kombëtare e Hetimit është, po ju përsëris, në programin ton si parti, në programin ton si koalicion qeverisës, dhe është pjesë e një procesi që doni ju, zdoni ju, do të shkoj përpara. Dhe ju që jeni këtu, do vini dhe do votoni, jo Byron Kombëtare e Hetimit, do vini dhe votoni reformën drejtësi
dhe këtu do jemi. Do vini të votoni dhe do gëlltisni, do bëni sikur si keni nxjerrë ndonjëherë gjitha ato budallëqe që keni vënë njërën pas tjetrës në për ato fletrufet, që i nxjerrni sa në për Shqipëri e në për media, aq edhe në për botë. Do t'i harroni gjitha ato, do vini këtu dhe do votoni reformën drejtësi. Këtu do jemi. Dhe, mos u mërzit, unë s'kam folur asë një ditë dhe nuk kam dërmën të flasë. Jo, s'kam unë i qëndroj besnik parimit me cilin kemi vendosur marrëdhënien tonë me publikun në raport me këtë reformë. Do i qëndroj besnik deri në fund dhe kur t'jetë dita për të folur, do them dhe unë fjallën time. Po jam i bindur që fjallë ime do jetë e panevojshme në funksion të miratimit. Sepse kush nuk miraton reformën drejtësi, do të përvëllohet plotësisht kur të shkoj për para gjukatës së popullit në votime. Dhe për byron, ne e kemi mbaruar punën tonë, ne. Por, ne nuk jetojmë në hënë dhe ne dim që ka i proces të reformës drejtësi që nuk mund dot të anashkalohet dhe ne nuk mund bëjmë dot diçka që nesër brënda pak javësh reforma mund të konsideroj të nëzituar. Kështu që dokumenti me cilin ju keni rënë dakord, është në dispozicion të Komisionit të Reformës, dhe Komisioni i Reformës letë diskutoj dhe letë thotë fjalën e tij. Në momentin që Komisioni i Reformës thotë, ky dokument nuk ka lidhje, apo nuk e cënon, apo nuk është i tepërt të votohet për para votimit të paketës parë të reformës, pra të ndryshime kushtetuse, asë mos u bëni me rakë fare se do të votohet pa asë më të voglin gurim. Kjo është e vërteta e thjeshtë e kësa historie, mos bëni, bëni qatë doni gjërëmësës, s'ka asë një nësi, propaganda ju është një banalitet, një farsë, për ditë e për ditë, ju më të vazhdoni, vazhdojeni intensivisht, vetëm i gjë mos harroni. Çdo ditë një sharje për policinë e shtetit. Çdo ditë një sharje për ministrin e brendshëm. Në këtë pikë, sinqerisht, bëni një kontribut real për t'i bërë të gjithë publicitetin e durës, e duhur, fytyrës suaj të dalë boje plotësisht si parti politike.